Po Shkodran, sikurse e përmendja edhe tek ka zgjatur 2 orë takimi me kryeministrin Albin Kurti, pra që kanë pasur 2 përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Miroslav Lajçak dhe Gabriel Escobar këtu në ndërtesën e qeverisë së Kosovës dhe kanë dalë me një mesazh të përbashkët që kanë përfunduar sërish një takim të vështirë, të vështirë faktikisht me kryeministrin e Kosovës dhe më një herë në fjalën e tij hyrë se emisari special për dialogun i Bashkimit Evropian Lajçak ka thënë se janë sërish së bashku në Republikën e Kosovës, së bashku pra me Gabriel Escobar, për të zgjidhur një situatë dhe një krizë të re, pra që po ndodh në këtë rast në veriun e vendit, që është edhe arsyeja që i ka sjell në Kosovë të dy diplomatët evropian dhe atë amerikan. Mirë po, sikur se Lajçak dhe Escobar kanë ardhur një zëri me 3 kërkesa kryesore për qeverinë e Republikës së Kosovës, 3 pika të cilat kanë dalë do të thotë në përfundim pas bisedimeve shumë të vështira, sikur se i ka cilësuar Lajçak dhe që janë këto. Pra e para është deeskalimi i situatës në 3 komunat veriore të vendit, duke qenë se nuk kemi parë eskalime të mëdha në Mitrovicën e Veriut përveç Leposavicit, Zubin Potokut dhe Zveçanit, menjëherë pas tentimit të kryetarëve të ri shqiptar për të nisur punën e tyre si kryetar legjitim në këto komuna veriore të Republikës dhe më pas, me njerë pas deeskalimit të situatës, 2 emisarët evropian dhe amerikan kërkojnë që këta të dy të japin dorëheqje sa më parë për shkak që kanë thënë se presin që si hap të dy të mbajnë sa më parë zgjedhjet e reja të jashtëzakonshme për 4 komunat veriore të vendit dhe si pikë e tretë e që e shohen edhe elementin kryesor është që të dyja palët Kosova dhe Serbia të kthehen tavolinës së bisedimeve dhe të vazhdojnë dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe të ndihmuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Natyrisht që ka qenë do thot e pritur që të pyetën pra të dy diplomatët për sanksionet, duke qenë se e sankcionuar në këtë rast është Republika e Kosovës pas situatës së tensionuar në veri. Kemi parë një deklaratë vetëm para 2 ditësh nga 27 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian ku i kërkojnë Kosovës dhe Serbisë deeskalimin e situatës dhe masa apo pasoja negative për të dyja vendet. E kanë pyetur emisarin Lajçak se cila do të jenë këto masa negative në rast të mos eskalimit të situatës gjë që e kërkojnë ata. Mirë po, Lajçak ka thënë se në momentin që kemi parë një deklaratë e cila është draftuar dhe është punuar nga 27 vendet anëtare dhe ka në fakt dakordim nga 27 vendet për ta lëshuar një deklaratë të tillë, ajo duhet të merret shumë seriozisht, por ka thënë se nuk preferon që të paragjykoj se cila do të jenë pasojat në rast se Kosova dhe Serbia në këtë rast nuk i përmbahen kërkesave që po ju vinë nga Perëndimi dhe pikrisht për kërkesat nga Perëndimi ka folur Gabriel Escobar, pra emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke thënë se asnjëherë më parë Perëndimi nuk ka qenë kaq i koordinuar sa tash, sepse kemi parë që edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga NATO dhe gjithë organizata tjera, kërkesat për Kosovën dhe Serbinë në këtë situatë janë identike, pra i kërkojnë deeskalim dhe mos provokim të mëtejme të situatës qeverisë së Kosovës, për çka ka thënë shkurt se shpreson që palët të përgjigjen pozitivisht më tutje për pasojat e radhës që mund të presen në Republikën e Kosovës pasoja apo sankcione që janë paralajmëruar faktikisht nga vetë ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, gjatë javës së kaluar në takim edhe me gazetar, por edhe më pas me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, mirë po ka dënuar ash për edhe njëherë sulmet që kanë gjarë në javën e kaluar ndaj 30 ushtarëve të KFOR-it, pra pjesëtarëve të NATO-s, duke thënë që përveç që dënon sulmin, pret që kryerësit po ashtu të marrë në dënimin e merituar. Asnjëri prej diplomatëve, pra as Lajçak dhe as Escobar, nuk kanë folur më tej nga pritjet që kanë për listën serbe, për shkak që këto të njëjtat, pra kërkesat që kanë, nëse do t'i parashtrojnë kërkesat të tilla presidentit serb Aleksandar Vučić, që kanë këtë mundësi ta bëjnë nesër, për shkak që menjëherë pas përfundimit të vizitës së tyre në Kosovë, ku do t'a takojnë edhe presidentin e shtetit Vjosa Osmani qysh në mëngjes, por edhe liderët e partive opozitare, do të nisen drejt Beogradit për të njëjtën temë, për të takuar edhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër, po e kaloj linjën tek ju. Mirina, ne të falenderojmë shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe gjithë këto informacione që ke zgjedhur sonte për shikuesit e edicionit special. Ndërkohë për këto tema që sonte kryeministri Albin Kurti bisedoi me të dërguarit e Bashkimit Evropian dhe të Amerikës, do të diskutojë edhe